Ja ku jemi rikthyer në studio, do të themi mirëmëngjes zotit Plumba Beshi, është drejtori i politikave mjedisore në Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, që kthesh në studion tonë sepse do të flasim për atë ngjarje që erdhi dhe bëri lajm edhe në Tiranë nga fush Bulqiza, aty ku banorët u ngritën dhe protestuan për diçka që edhe ndodh të protestohet, por edhe nuk ndodh. Së pari çfarë ka ndodhur? Pse protestuan këta banorë? Protesta e banorëve të fush Bulqizës vjen si rezultat e një kontrate të dhënë para disa vitesh me ankam për shfrytëzim me ankam të një parcele pyjore që është pjesë e territorit të kësaj njësie administrative. Fakti është që banorët dhe në përgjithësi qytetarët janë partnerë të rëndësishëm në zbatim dhe janë një oponentë të rëndësishme në zbatimin e projekteve të cilën qoftë në fushën e shfrytëzimit pyje, po në përgjithësi në projekte dhe në aktivitete që kanë impakt në mjedis. Kjo vjen si rezultat, ata kanë bërë dhe një ankesë nëpërmjet portalit të bashkëqeverisjes, cilin e ka shqyrtuar Ministria e Mjedisit, e ka shqyrtuar prefektura e Qarkut të Dibër, e ka shqyrtuar natyrisht dhe Bashkia e Bulqizës, e cila është aktualisht është pronare, është menaxhuese e këtij fondi pyjor që është brenda territorit të Bashkisë Bulqizës. Me rregull, kur lidhet një kontratë e tillë, duhet pyetur komuniteti? Fakti është që kjo kontratë është lidhur në 2015 dhe ka kaluar një procedurë zbatim të ligjit të shfrytëzimit të pyjeve. Ka ardhur si një kërkesë nga Drejtoria Rajonale e Qarkut Dibër për shfrytëzimin e parcelave pyjore, bashkë me procedurën e aplikimit dhe dokumenta paraqitur është dhe një dokument i miratimit i dakordësisë të dhënë nga pushteti vendor i asaj kohe. Që i bie komuna, e ka prur kryetari i bashkisë, kryetari i komunës me kryeplakun. Megjithatë, nisur nga gjithë kjo problematik, ditën e shtunë organizuan një takim në Bulqizë, ku mori pjesë ministri zoti Blendi Klosi, kryetari deputetja e Qarkut Dibër, zonja Almira, si dhe prefekti i Qarkut Dibër, zoti Shehu. Po ashtu aty pranishëm qytetarë, ishin shumë zonja, shumë gra, shumë vajza. Si afekton komunitetin kjo parcelë? Duke ngritur pretendimin e tyre. Aty u bë një takim dhe një bashkëbisedim ku ata ngritën pretendimin e tyre që ndoshta kjo është e lidhur dhe me situatën përgjithshme në pyje, është e lidhur me atë që ka ndodhur deri tani. Masakrën që është bërë. Banorët dhe qytetarët janë mosbesues, i shohin pavarësisht se projekti është në përputhje të plot me ligjin dhe me kërkesat, por në realitet ata shohin që ndodh ndryshe, kështu që nisur nga ky mosbesim dhe kjo. Ata paraqiten këtë ankesë dhe këtë protestë që... Po një projekt, kur ka një kontratë e cila është lidhur konform ligjit, monitorohet më pas se si zbatohet? Tu ka dhe një problem tjetër që lidhur, kjo kontratë është lidhur në 2015 dhe deri tani, që ne ishim takimin e fundit, nuk ka filluar nga zbatimi. Kontrata është dhënë në bazë të një procedure ankandi, ku kompania ka fituar këtë ankand. Dhe në bazë të kontratës, kompania duhet brenda vitit 2016 të kishte ndërtuar rrugën për të vajtur në këto parcela pyjore për shfrytëzuar. Gjë që se ka bërë. Që nuk është bërë dhe njëkohësisht në 2016 ka ndodhur dhe ajo transferimi i gjithë fondit pyjor në varësi dhe në administrim të bashkive, në zbatim të vendimit 433, këto parcela pyjore i kalojnë Bashkisë Bulqizë. Kështu që duhej që kompania në bashkëpunim me Bashkimin Bulqizë të bëni këtë miratim të ndërtimit të rrugës dhe mbi bazën dhe mas përfundimit të kësaj të fillonte shfrytëzimi i parcelave. Kompania do të prodhoj pelet aty apo jo? Që është lënë djegëse. Kompania ka paraqitur një projekt të shfrytëzimit dhe ky projekt ka në përbërjet e vet element që lidhen sa do jenë nga ky shfrytëzim që do gjenerohen dhe prodhohen dru zjarri, sa lënë ndërtimi dhe kuptohet dhe pjesa tjetër që mbetet, që janë mbetje të industrisë së përpunimit drurit, natyrisht mund të përdoren dhe për prodhim pelet. A nuk ndodhen pyjet tona në një moratorium? Ligji i transferimit dhe ligji i moratoriumit ka parashikuar që për kontratat që janë në zbatim, ato do të vazhdojnë deri në përfundim të tyre, se ligji i moratoriumit ka dalë mbas i ishin lidhur këto kontrata. Këto kontrata janë kontrata bazuar në ligjin e pyjeve dhe janë me afat 10 vjeçar pasi kërkojnë një investim që është ndërtimi i rrugëve që nuk mund ta bëjë shteti ose s'ka bërë dot se s'ka pasur fonde dhe për këtë kërkohet ky partneritet me investitorin privat që do ndërtojë rrugët pyjore që më vonë pastaj mbeten si pronë e autoritetit që zotron pyjet për të shfrytëzuar dhe për të bërë. Kështu që me daljen e moratoriumit të pyjeve është ndaluar dhënia lejeve të reja deri në përfundim të këtyre lejeve që janë dhënë. Me ndërtimin e këtyre rrugëve të aksesit në pyje, se duhet menduar që janë në zona malore, në zona të thella, ku jo kushdo mund të hyjë. Tashmë me ndërtimin e këtyre rrugëve ka një rrezik që
të shtohet abuzimi me pyet, se mund të shkojnë shumë më shumë se që kanë shkojnë dhe roje nësot. Padyshim, domethënë rrugët kanë impakt të dy fish, natyrisht një parcelat pyjore dhe fondi pyjor nuk mund shfrytëzohet pa rrugë pyjore, por nga ana tjetër ato janë dhe një mundësi për dhe nga takimi që u bë në këtë zonë, doli që edhe pse nuk ishin ndërtuar, kishte raste që ata kishin denoncuar që kishte prerje të parcelave të cilë ishin pjesë e kësaj kontrate, ishin prerë dhe ishin shfrytzuar. Ndërkohë, Nga firma apo nga të tjerë? tani, sipas Inspektorati Mjedisit dhe Inspektorati Pyjeve që është në varësi të Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, ka qenë disa herë në zonë, ka grumuar informacion dhe është në ndjekjet e tij, por nisur nga kjo situatë, nga kjo problematik, Ministri i Turizmit dhe Mjedisit deklaroi në këtë takim bashkë me prefektin dhe me që do të ketë një pezullim të kontratës të dhënë për këtë kompani dhe njëkohësisht le të shërbejë kjo perull tani për të analizuar në themel këtë çështje, këtë problematikë që ndodhi, këtë mos koordinim me komunitetin, me banorët e zonës dhe njëkohësisht për t'i dhënë mundësi të gjithë partnerëve, të gjithë tyre që të ulen dhe të diskutojmë për problematikën që ka dhe se si mund zgjidhet kjo që të jetë në interes në radhë parë në përputhje të plotë me ligjin, në radhë të dytë jetë në interes dhe të komunitetit, banorëve të zonës, pasi janë ata që preken drejt për drejt nga kjo ndërhyrje. Dhe për këtë natyrisht roli tani në zbatim dhe të ligjit të ri, të transferimit të pyjeve kullota, roli i bashkisë Bulqizë është mjaft i rëndësishëm. Ka kapacitetet bashkia ta monitorojë këtë gjë? Jo vetëm ta monitorojnë, natyrisht ata kanë marrë dhe tani nuk është problemi kanë apo s'kanë, nëse s'kanë do t'i krijojnë kapacitetet, se pyjet janë një pasuri jashtëzakonisht e madhe, dhe Bulqiza mbahet në bashkitë që ka një fond pyjor të konsiderueshëm, që është një privilegj nga një anë, po është edhe një përgjegjësi nga ana tjetër për ta menaxhuar këtë fond pyjor. Natyrisht është i rëndësishëm dhe roli i prefektit në këtë proces, që të facilitojë bashkëpunimin dhe koordinimin midis banorëve, bashkisë edhe firmës për të gjetur zgjidhjen optimale që është. Çfarë parashikon kontrata për prishjen e kontratës dhe a mundet që ministri ta pezullojë këtë leje të thënë? Qoftë ta prish deri në fund. Është bazuar në ligjin për pyjet dhe shërbim pyjor, ku Inspektorati i Pyjeve dhe Mjedisit, ku shef shkelje që merr masën për pezullim. Ndërsa prishja e kontratës është një procedurë ligjore që do të kalojë në gjykat, kuptohet. Tani pavarësisht se është firmosur në 2015, sepse atëherë ishte Ministria e Mjedisit, asaj kohë ishte pronare e fondit pyjor, tani që ka kaluar me vendimin 433, ai parashikon edhe përgjegjësitë dhe detyrat e pushtetit vendor. Që është Dhe pronare këto parcela tani janë pronare e këtyre është Bashkia Bulqizë. Ka shumë kontrata të dhëna për shfrytëzim pyjesh? Nuk janë, mund të jenë 7-8 kontrata në shkallë vendi të tilla që janë në proces zbatimi, kurse kontratat të reja nuk ka si kontratë të re përveç se rasteve që parashikon dhe ligji i moratoriumit, shfrytëzimi për nevojat popullsisë për dru zjarri. Po këto që kanë dhe limite në sasi se sa mund të Patjetër, projektet që kanë dorëzuar dhe që janë pjesë e monitorimit ka volumin e lëndës drusore që do të pritet. Shoqërojnë me ndikimin e Mjedisë me gjitha. Dhe kompania dhe panaj ka ndodhur që nëse absolutisht ai shfrytëzim është bërë i palishëm, qofse është bërë ose është prej e palishme ose është bërë nuk duhet të zbatuar ligjin, pasi të drejtën ligjore për të vendosur atë damkën që quhet, e shfrytëzimit të pyjeve tani e mrapa në zonë e ka bashkia. Kështu që duhet vendosi bashkia me punonjësve vetë damkë dhe vetëm pastaj çdo trung peme që do të lejohet të pritet të buloset, të damkoset. Do të damkoset nga bashkia dhe vetëm pas damkosjes kompania mund të fillojë shfrytëzimin. Procesi s'ka ndodhur, kështu që kjo që ka ndodhur kuptohet tani është pjesë e procesit të hetimit, do të thënë, nga Inspektorati i Mjedisit, nga policia, nga të gjitha autoritetet që janë ngarkuar me ligj për ndjekur këtë situatë. Po biznesi mund të thotë që ky proces zgjat shumë derisa bashkia të identifikojë dhe të vulosë gjitha pemët, mua ndërkohë më falimentohen biznesi. Problemi është se këtu përgjegjësitë janë të gjithëve palëve dhe vetë biznesi mund të ketë përgjegjësitë e veta, sepse fakti është që të gjithë dokumentacioni që paraqitet, menaxhimi i pushtetit vendor, i komunitetit dhe gjitha është përgjegjësi e firmës të paraqesi. Dhe nëse nuk është marrë ky menaxhim dhe vazhdon të jetë ky konflikt me autoritetet dhe me komunitetin vendor, atëherë këtu përgjegjësia natyrisht e para është për firmën. Gjithsesi, ka ndodhur edhe një pavarësisht nga arsyet, kontrata është miratuar në vitin 2015, ne jemi 2018, 3 vjet e disa muaj, që ka kaluar që mund të ketë ndryshuar shumë gjëra nga ai moment deri tani, kështu që ai projekt i miratuar në atë kohë besoj që duhet të rishikohet dhe nëse ka gjasa që të jetë marrë dakordësia e banorëve
Nuk duhet ta paragjykojmë, problemi është që ky është një proces negocimi dhe konsultimi midis atyre që janë Në fund, si vendosin banorët, se është pak relative, do merret mendimi të gjithëve, duhet jenë gjithë dakord, duhet të shprehen me votë. Aty u kërkua ditë që ata të zgjedhin një përfaqësi, meqense aty ishin shumë banorë, natyrisht ishin banorë të zonës që prekeshin direkt nga kjo, por natyrisht u kërkua të kenë një përfaqësi pasaj që të bëhen pjesë e grupit të diskutime dhe Ka një regjim gjithsesi, zgjidhja do të jetë, domethënë, absolutisht që do ketë një zgjidhje që do jetë në interes të komunitetit dhe në interes të mbrojtjes së fondeve pyjor. Edhe të fondeve pyjor, por natyrisht edhe firma duhet gjejë një mënyrë. Sepse investimi ka lidhur një kontratë, do t'i bëhet kontrata e pabesueshme me shtetin është një sinjal i keq. Ajo është çështje pasaj tjetër gjyqësore që nuk varet as nga njëri nga këta, sepse dikush ai që i prek interes do ta hedhë në gjyq dhe pastaj është gjykata që do vendos, por problemi është më para se të arrihet në këtë proces, do ishte mirë të gjendej një. Dhe unë mendoj që roli i bashkisë Bulqis, pavarësisht se është kjo situatë, ata duhet të marrin rolin ta menaxhojnë situatën dhe të gjejnë alternativat e tjera. Sepse janë ata pronarë dhe të gjithë tharët që do vinin nga ky shfrytëzim i këtij fondi pyjor do kalojnë në tharët e bashkisë, por njëkohësisht edhe komuniteti duhet të jetë pjesë e këtij procesi. Do punësohen, do kenë shumë gjëra tjera. Ka vullnet për bisedime, për negociatat me banorët? Natyrisht, aty u diskutua që të ketë një... Problemi është që duhet të ripare e gjithë procedura. Pra, dhe ai projekt që është, mund të ketë qenë i studiuar dhe i vlerësuar në situatë tjetër dhe tani aktualisht mund të ketë situatë tjetër. 3 vjet më vonë duhet të ndryshojnë. Absolutisht që duhet të ndryshojnë, kanë ndryshuar konceptet, kanë ndryshuar vetë situata në terren, kanë ndryshuar shumë gjëra. Bashkia mund të ketë plane projekte të tjera tani, mund të mos jetë dakord, mund të japë gjithë parcelet, mund të japë një volum caktuar, mund ta shohë kontratën ta bëjmë. Do të thënë janë të gjitha këto gjëra që element që ja vlen dhe duhet të diskutohen. E rëndësishme është që ky është një rast shumë i mirë dhe u vlerësua dhe nga ministrin. Kemi edhe shumë raste të tjera që duhet vlerësuar ku qytetarët dalin në mbrojtje të pasurimeve natyrore, kjo është gjë shumë e mirë. Vetëm me shfrytëzim për druzjarje apo ka edhe problematika të tjera me pyet, për shembull, bërja e qymyrit? Natyrisht, shfrytëzimi i një pylli, domethënë ai do pritet të gjithë pema, dhe ajo gjeneron druzjarri, por natyrisht vlera më e madhe e lëndës drusore është lënda drusore, që ka vlerë më të madhe në treg. Trupa, brasa, element të tjerë. Kështu që e rëndësishme është të gjenerojë një vlerë sa më të madhe, sepse kur është bërë projekti dhe është bërë kandi, është vendosur dhe çmimi i lëndës. Çmimi i lëndës drurit e ka X, kurse çmimi i lëndës është mund të jetë 2 fishi, mund të jetë 3 fishi. Kështu që nga pipajnë ekonomike nuk të leo as bashkia nuk do ta lejonte që ai të bënte manipulime të tilla, sepse humbet vlerat ekonomike gjeneronte nga kjo. Sa që do pagojnë bashkia. Ne të falenderojmë shumë me si që ishe të mëngjes me ne. Por qytetarët nuk kanë probleme vetëm me pyet, kanë probleme edhe me fluturimet dhe shpesh nuk i dinë se çfarë të drejtash u takojnë. Megjithatë, ka një rast i cili po ndiqet dhe po shikohet nga autoritetet shqiptare, vetëm pas pak me Krislen Kerrin.